Me të ardhë në pushtet, tresha koalicionit të ndërtuar në vitin 2021, Vjosa Osmani, Glau Konjufce, Albin Kurti, kishin premtuar se paraja publike do të ruhej e s'do abuzohej. Për këtë, në pushtet, kryeministri Albin Kurti duket se nuk ka marrë asnjë cent nga mëditjet e udhtimeve që ka pasur deri më tani, të paktën kështu shtreguar në deklarimin e tij të pasurisë përgjatë këtyre 3 viteve. Madje, deklarimi i tij si në 2021, ashtu edhe në 2024, mbetet i njëjtë. Si pasuri të paluajshme, Kurti ka deklaruar një banesë të bashkëshortës në vlerë të 400.000 euro, e vlerë në vitin 2018. Detyrime financiare, Kurti ka deklaruar pagesën e qiras së shtëpisë, që e ka vetëm 250 euro. Por rritje vije drejt tek të hyrat vjetore, Kurti ka deklaruar pagën neto vjetore rreth 19.000 euro. Bashkëshortja e tij ka pagë vjetore rreth 528.000 kruna norvegjeze. Por lëvizje e madje të dukshme kanë pasur kolegët e tij në dy nga institucionet më të rëndësishme të vendit. Në raport e para e vendit, presidenti Vjosa Osmani ka deklaruar bashkë me bashkëshortin një banesë të blerë mbi 59.000 euro, një garazh 6.000 euro, një shtëpi 170.000 euro, tokë 35.000 euro dhe dy banime në Varg. Krahasuar në vitin 2021, kur edhe kishte marrë detyrën, Osmani ka deklaruar edhe një veturë në vlerë 10.000 euro në pronësi të bashkëshortit. Ndërkaq, kredia e çiftit ka lënë shifrën prej 100.000 euro. Gjërsa në të marrë detyrën kishte deklaruar vetëm një banesë, kërë parlamentari Glau Konjufca, tani më ka të deklaruara 9 prona në total, prej të cilave, vetëm 3 ka të deklaruara në pronësi të vetën. 6 të tjerat janë të deklaruara si të prinderve. Konjufca ka të deklaruar edhe një veturë në vlerë 3.000 euro në pronësi të bashkëshortes. Për dallim nga viti 2021, ku të hyrat vjetore ishin vetëm ato nga pozita në kuvend, Konjufca tani numëron 11 burime të hyrash, prej tyre 3 të bashkëshortes e 5 nga prindrit. Për kredi, Konjufca ka në bërgj 61.000 euro, ndërkaq, paga vjetore e ti arrin vlerë 27.555 euro neto.